Ne kemi shumë prova që ju nuk e lejoni vajzat dhe i keni fryr kundër nënës. A ju duket juve normale kjo? Tor ligje të gjukatës, apo komisariate, apo të shkollës, apo të këtyre gazetare, nuk e të thash janë të regjë, nuk janë kitje dhe nuk i shqilë të njëri. Do më dërgjë. Kërë një ndërruar, ka si ke kapur një fleta, di i sajon. Jo, nuk i sajon. Unë e kam të dokumentuar atë ditë e kë shkolla që ti i thua vajzës mere gurin dhe gjuaj me në. Po, su kapre kjo pjesë. E ke mësuar. E kam mësuar unë. Po, a ditë unë e kam gjuar me veshët e mi, mere gurin dhe gjuaj me. O, zotri, ju si se jep një përfjetë në telefon, saj mires? Po, zduan të dalin vetë, më se unë të apërë. Po, si nuk duan të dalin vetë, di vajza e vogël që nuk do të flasi me mamin. E, leri këto të janë, sumë të erë, ka të duen po vatira. Na, është normali të mbash vajzat me zorë. Vajzat janë gjallë, nuk kam dhe. Mere atë zonjën, ti apë atë ligjin që të në dorë. Po që se vajzat të vinë, mere jetja në në. Ekzekutimi pëhet me të shirën e fëmive, jo me të trequr të varë në për trotuaret, edhe trequr me të qari marë me zorë. Unë di që t'ka ardhë shkresa për ekzekutimin e vendimit dhe se ke firmosur. Lera ata, lera, ajo nuk është me detyrim. Se nuk është me detyrim? Ti thua, duat ja jap vajzat, nuk është problem, mund të zbatoj ligjë, mund ndërkohë se ke firmos. Kur shta që do të jap? Nuk do ja japësh vajzat? As nuk ja jap, as nuk jam mbaj, me zonë. Ky baba ka patur kohë të mjaftueshme për t'i bindur vajzat, që nëna është fajtore e shkatrimit të familjes. Pa menduar se i gjithë kjo do të shkojë në kurrizë të dy të miturave, të cilat mbahen me forcë duke refuzuar zbatimin e vendimit të dy shkallëve të gjyqësorit.